Përshëndes gjithëve. Ku janë dimra që kanë ardhur sot. Të në këto kanë më shpërnda qëto 2-3 ditë. Jo krejt se gjitha s'mundem, po shumica. Pra, këtu kemi karroca, pampersa, gjëra ortopedike, shëtitore, mall me vlerë dikun 250.000 euro, minimum 250.000 euro. Falenderoj gjithë sponsorët që na kanë ndihmu në sjelljen e këtij kamionit nga Suedia. Pra, duke filluar nga Sheqri Gola, Miftar Pukaj, Armand Lubeniqi, Xhafer Balaj, edhe me dhjetra tjerë. Sponsor apo donator, si t'ju them aty në zdi. Shumica janë familjar dhe shokë mi që më kanë përkrahë gjatë rrugëtimit tim Kassel Prishtinë. Ju falenderoj gjithëve.